Rikthehemi sërish në studio dashurmish për të folur për një temë vërtet shumë bukur, kur në familjen tonë vjen një fëmijë, sigurisht që ka kohë shumë të gjatë që prindrit mendojnë për fëmijët e tyre. Por le të shohim pak historinë dhe le të kthehemi pas në kohë për të dalë jo më kot tek e tashmja. Është futur në tendencë vendosja e emrave 100% shqiptar. Atyre emrave të cilët na vijnë nga historia janë personazhe të njohur të panjohur të historisë. Çfarë ndodh dhe si ka ardhur ky evolim historik i vendosjes së emrave shqiptar? Un kam nderin dhe kënaqësin të kem zonjën Nevila Nika, historiane. Mirë se vjen, është kënaqësi. Universiteti Europian. Po, Universiteti Europian sigurisht edhe kontributi juaj i vazhdueshëm. Besoj është një nga bisedat edhe më të këndshme për të folur pikërisht për këtë pjesë të emrave, edhe pse lidhet ngushtësisht me historinë dhe me figurat më të larta, të paktën kështu duan prindërit dhe pretendojnë sot që të vendosin emra njerëzish me pushtet, të fortë që në historinë shqiptare kanë lënë shenjë, apo jo? Po. Është një lloj kjo gjë që ju e keni parë ndoshta nga vëzhgimet tuaja jashtë, po themi, punës dhe profesionit? Jo, për shkak të profesionit, historiani ndoshta nuk është e thënë që të merret detyrimisht me onomastikën, do të thotë me emrat e njerëzve. Është një shkencë më vete, edhe kjo. Por puna ime si arkiviste, kam qenë paksa detyruar të shikoj emrat, të lexoj. Dhe më duhet të them që deri në 1920-ën po thuaj nuk kemi emra që të lidhen po themi me historinë tonë, përveç se emrit Skënder. Emri Skënder që i takon po themi Gjergj Kastriotit, Skënderbeu, do të thënë ka një lidhje me të nga Aleksandri i Madh, kuptohemi. Por nga 1920-a ose po themi nga pavarësia e mtutje deri në ditët tona, fillimet kanë qenë, po themi, pak të vakta në vënjën e emrave. Vazhdonte tradita e vënjes të emrit të gjyshit apo të stërgjyshit familjarëve. Emra që kishin të bënin, kuptohet, emra fetar, të lidhur me... Që edhe sot, kam i den vazhdon të jetë ngushtë në zonat të ndryshme të Shqipërisë. Edhe sot vazhdon, ndoshta bëjnë një devijim nga emri original, po themi, fetar, por gjithsesi aty është për ta ruajtur origjinën. Por fillon të ketë emra që nuk kanë të bëjnë më me fen, do të thotë që të jenë shenjtor apo të takojnë të gjitha besimeve, por fillon të ketë emra që janë, po themi, shqiptar. Emra që kanë lidhje më shumë me Shqipen, me historinë tonë apo me gjuhën tonë. Në këtë drejtim, do të përmëndja disa emra që janë edhe të moshuarë, sëse janë persona që ndoshta jetojnë ende, si që është emri Bardhyl, që vjen nga mbreti e Bardhyl, ka emra të tilë si që është Vera, edhe që është me një stint, apo Pranvera, më vonë ka edhe Pranvera, Fatmira, Mirush. Në fakt, Mirush është një devijim i Merem, Merem, apo Miriam, apo Maria, por në gjuhën Shqipe Mirush është një gjithë shumë e bukur. Mirush për vajzë, dhe për vajzë dhe për djemë, Mirush, Mirushe, apo Merushe. Ka emrat të tjerë si që është Genci. Shumë i përdaru, edhe në ditë e sotme. Por unë praktikisht mendoj që e kam njoftur Gencin e parë. Kam qënë bashkë moshatar me Timat, i cili që e Bujar, Genc, janë emra shqiptar, dhe pas taj fillon të ketë emra që lidhen, po themi, me Shpend, që gjë e bukur për sëri, Thëllëza, Flutra, janë emra të bukur, po që gjithë një janë me gjuhën tonë, Shqipe. Vitet 20-30-20 shënojnë, sidomos vitet 30, shënojnë një hop të madhë në drejtim të vënjes së emrave nga lashësia jonë. Teuta, Bardhyl tashmë ka, Genti, Genci. Dikush mund thotë që Genc ka lidhje dhe me Genç, që është nga turqishtja që thotë i ri. Por unë gjykoj që më tepër është Gencë sa Bato, që janë e përsëri emra, Agron, Mbretri Tan, Piro, është vërtet dhe Spiro, por Piro është Piroja e Pirit, janë gjithmonë që lidhen me historinë tonë. Sëse ka dhe një përpjekje të jashtëzakonshme për pastërtinë e gjuhës Shqipe,
vitet 30 shënojnë edhe ndryshimin e toponomisë. Mm-hmm. Përpjekje për të ndryshuar emrat, po themi që vijnë nga slavishtja e vjetër, për t'i kthyer në shqip, sepse kanë edhe një përqasje edhe me gjuhën tonë. Nuk është thënë gjithnjë që të përdorësh atë. Kështu që në këto vend ballkanike dhe sigurisht kultura e përzier. Në këto vite ka megjithmonë përpjekje të forta mm-hmm. në vënjen e por gjithmonë janë në pakicë, mm-hmm. kuptohemi, familjet intelektuale mundohen të përdorin emra që kanë lidhje me gjuhën shqipe dhe me historinë tonë, edhe me traditën mm-hmm. tonë. Mm-hmm. Por në këtë kohë gjen edhe emra që kanë lidhje të cilës neve nuk i shpëtuam dot më vonë, me ngjarje historike, siç është rasti vënjes së emrit Triumf për triumfin e legalitetit, vënjes asamble, me rastin e mbledhjes asambles, dhe më thënë, kemi dhe nga këto. Por, kupto që ka dhe emër Liri, dhe shumë e bukur në këto vite. Të gjitha këto bënë që të ketë një larmi në gjendjen civile, të emrave që vihen. Vihen nga që vihen, shqiptarët. Që vihen, më po thënë, emra me një, mm-hmm. po themi, me një kuptim në gjuhën tonë dhe kuptim të bukur, bukurie, mm-hmm. emëri bukur. Mm-hmm. Por kishte edhe nga ata që e bënin vrejtje për këtë se nuk i dihet a do të jetë i bukur fëmia kur të rritet. Siç është bukuria është bukurosh, më thënë, mm-hmm. por që janë emra të bukur, më thënë, emra që të tingëllojnë shumë afër në të kundër të emrave të rëndë që vinin nga, po themi, nga, për shkak besimeve fetare. Personalisht e kam gjykuar që vënja e emrave të vjetër, do të emrave të gjyshit apo stërgjyshit, është një peshë për fëmin kur ja vë, aq më tepër kur ata kanë lënë një gjurmë. Kanë lënë një gjurmë, qoftë për mirë, qoftë për keq. Mm-hmm. Kanë pasur një jetë të qetë, fatlume, kanë pasur një jetë tragjike dhe një fund tragjik. Kështu që duket sikur ja janë diell edhe fëmisë këtë. Personalisht e kam gjykuar që nuk është shumë mirë. Që ka edhe forma në zona ndryshme të Shqipërisë, flas që ende pa u larguar nga jeta e gjyshi apo të ja kanë vënë, ja kanë vënë edhe kjo. Ka pasë fenomene që i kam quajtur paksa të bukra se lidhen edhe me pjesën historike, siç është vënja e emrit Hekuran kur nuk jeton fëmia, kur nuk jetojnë fëmijët, kur vënja e emrit, po themi, fetar të një besimi tjetër në një familje me një besim tjetër. Në rastin mm-hmm. konkret një familje e besimit Muhammedan, në rastin ku nuk jetonin fëmijët, nuk e vinin e Kur'an, por ja vinin e një emër të krishter. Mm-hmm. Por dhe një familje krishterëve, më thënë, kjo shkon dhe më thellë në studimet atyre që meren me këto fenomene, për të dëshmuar që për shqiptarë nuk ka qenë dhe shumë problem pjesa e fes. Mbas luftës së dytë botërore, ka në shumicë pastaj vënje të emrave që vinin pikërisht nga e kaluar e largët. Do të thotë, për shkak të gërmimeve arkeologjike, zbulohen emra të ri. Janë zbuluar që në vitet 30, dhe në këtë rast kemi emra Fatos, Luan, që janë të gjuhës Shqipe, kemi Arben, që vjen nga e kaluara, dhe fillon dhe të vjen emra Ilir, ndoshta, jo të gjithë janë emra Ilir, për shkak se Shqipëria ka qenë një vend ku kanë kaluar ushtritë të huaja, pushtime të shumta dhe varrezat janë, kuptohet që varri është edhe për atë që është armik, është edhe për ty që je vendali, mm-hmm. dhe për atë që ka ardhur. Ka një lloj përzierje në këtë pikë të historisë, po themi. Ja. Një listë e jo e vogël e emrave të gjetur në zbulimet arkeologjike vjen në fillim të viteve 50 nga një arkeolog gjerman, kërkoj ndjesë si nuk e kujtoj emrin, në zbulimet që ai bën në qytetin e Durrësit. Qyteti i Durrësit dihet një qytet i stërlasht, dyrau i lasht, ku për shkak të tërmeteve, tsunameve po themi, është shkatruar 2 ose 3 herë, domethënë është i shtresëzuar në historinë e tij, në antikitet. Kështu që në zbulimet që kryen një ekip arkeologësh gjerman, u zbuluan dhe u botuan një listë me emra.
Un I takoj ati brezi që mu vu një emër nga kjo list e parë. Si un pastaj ka shumë, të kuptohemi, por në gjendjen civile shqiptare un jam Nevila e parë. I vën ky emër. Emër që në familjen time pati një dyzim, në fillim menduam për Anduena. Emër përsërisht shumë I bukur. Mu vu ky emër. U regjistrua dhe për shkak se gjyqja ime nuk e prononconte dot, I dukej shumë I vështirë, shumë I gjatë. Dikush e pyeti dhe ajo nuk ju kujtua emrin, tha emrin Leila, një emër që I erdhi në mendje në moment. Dhe mbas një debati në shtëpi u vendos të më ndronin nga Anduena në Nevila. Sepse Nevila ka dhe një shkurtim, Nevi, I bje shmir. Që është më komode dhe për... është më komode për ta thënë. Lista ishte shumë e gjatë, Anila, Nula, Natë Lydra, Natë Listja, në gjithë të emra, emra shumë të bukur, Plarent, ishte vënde më për para, dhe thënë Taulant, Enkelejt, fillojnë të ashtin dhe të fiseve, Ilire, Dasaretët, Dasara, Labeatët, më thënë janë tërë fiset, Dardana, dhe filluan të përdoren. Kësa listët të parë, ju shtuan shumë të tjera, dhe fatë mirësisht ka breza, më thënë të tërë, që kanë këto emra me kuptim, shqiptar, apo që vinë nga historia jonë. Me gjatë të lista ka edhe shumë emrat të tjerë të jo shumë të përdorshëm, të cilët janë ilirë. Ilirë, varë se të njerëzit është si puna asa gjyshestime që nuk e thoshtë të do. Sepse emri Falakra ishte shumë e vështirë, por në gjune përdiqme do përfundoj e Lakra. Që që kam betur edhe këtë zhjidhje. Por Kliti, më thënë, unë mund t'ju përdor, më thënë, mund t'ju kujtoj shumë, pa fund. Por ajo që është pak problematike është që mbas 24-ës fenomeni të vënit të emrave në lidhje me politikën apo me afërsin me kampin socialit, është. Fenomeni shëmtuar jo të vënit të një emri Natasha, Vladimir, apo një emër tjetër që përdoret është emër. Nuk ka asnjë gjë të keqe. Vënja mbi emrave për emra, ka qënë I shëmtuar, themi të vërtetën. Të vësh emrin Budjon të dikujt, kur është një bjemër në Bashkimin Sovjetik, Zhukov, të generalve, të Stalin, apo, jo, kjo nuk shkon. Nuk shkon. Kjo ishte me gjithë mëndë shumë e shëmtuar. Kjo është edhe me negativitet, me një parë mënyre, për pos vlerave që mund këtë një figurës një tjetër. Por ka dhe emrat të tjerë të çuditshëm pa fundësisht, si 24. Nuk mund t'i vjesh një vajzë e emrin 24, kur nuk ka lindur në 24, në bile. E vërtet. Êshtë e vërtet që 24 ishte një vit I shënuar, por jo për emrin njeriu. Ja ke vënë, por ati fëmije I ke shkaktuar një traumë, sëse emri, si do që tjetë, është diçka që ty të përfajtëson. Edhe kur e thua, dje një lojë kërnarie, dëshire, emocioni. Po t'ishte, do t'a këshim mjaftuar me kaqë. Ej, moj, a... A I, a jo. Ja, nuk shkon. Emri ka një do me thënje. Edhe njërë, do shta ndjek gjithë jetën edhe I bërë. Një certifikate për jetëme. Është një certifikate. Që që emër majmune. Sëpse e ka dëgjuar diku që kemi originën vim nga majmuni. Dhe vendosin në këtë lojfarë. Po majmuni se kështë e parkur. Qarë qesharak. Jam plosisht qesharak. Pastaj, tragedia vjen, kur vjen emra si Mizore, Rufe, Qytet, Vendim, Kujdes, Tërmet. Nuk janë emra. Kemi dhe tila rast. Ja, ka të tila. Kulmin arin, unë e kuptoj mjaftime, sose, se mjaftu bën fëmi. Po pse? Përfundime, qëpar nuk përfundime ka. Ajo që më ka bërë republika, proletare, revolucionare. Ka pa fund. Por ajo që më ka bërë përshtime ka qenë një emër arrestime. Mund t'i vishë fëmis. Mendoz të qëpar në gjestje dhe kitaj fëmi. Sepse pas ka ndodhur ditën, ka lindur fëmija, ditën që është arrestuar babaj. Nuk ka kuptim se duhet të ndjeki gjithë jetën këj emër arrestime. Gjera shumë të shumëtuara. Patëm një periudhë... Ka edhe emra mbarime, fatzez, do me thënë historira të cilat... Sumbull, për komç. E vërtet, shumë të quditshme. Të quditshme. Dërkoj që gjua Shqipe ka emrat mrekullushëm. Ka emrat të
të bukur, pafundësisht të bukur. Të cilët edhe sot qëndrojnë. Për të përqendruar tek ditët e sotme, ka një lloj tendence, zonja Nika, për të rikthyer tek këto emra, ndoshta tek emrat më pak të përdorur të periudhës antikitetit, për shembull siç janë Adamat, Afron, Aidan, Noresin, Narest. Glauk është një emër shumë I bukur. Ka Glauk. Janë emra shqiptar të cilët I lirë më saktë, sepse edhe nëse ne do të kërkojmë, do të na dalë një listë plotë e emrave specifikisht I lirë. Por bëjnë edhe trend, sot të tingëllon shumë bukur, për shembull Adamat. Shumë bukur. Një tjetër fuqi, një djali. Ko, qeveria shqiptare në fund viteve 70, fillimit e 80-s, e bëri në mënyrë taksative mos vënien më të emrave fetar, që kishin të bënin me komunitetet fetare. Në zonë gjendje civile kishte lista emrore dhe prindri duhet shkoni të zgjidhin atje. Që një shtrëngim që u bë, do ta gjykoja që relativisht nuk ishte keq, me gjithë kundërshtin që mund kishin brezat më të vjetër që dëshironin të transmetonin emrat e familjes së tyre tek pasardhësit, por gjykoj që deri diku nuk ishte keq. Si listë edhe si shtrëngim për të shkëputur. Në fund të fundit në një klasë ku të gjithë fëmit janë, po themi me emra, jo modernë, se këto janë emrat vjetër, nuk se janë modernë, është një rikëtir. Sigur, jo, të ngëllojnë të modernë. Ti të ke një fëmi që ka një emër, një djali vogël që që kërkojnë djesën, se do të themi emri Gjemala, po se nuk shkonë, më thënë, është me gjithmënd të pak saj rëndë për fëmin. Por pati fenomenin e bashkimit të gërmave të para apo rrokjeve të para për të krijuar emra, gjë që nuk është e keqe, edhe kjo është e bukur. Shpeshherë mund të titulloj pak se çuditshëm, sepse një kombinim jo gjithmonë është shumë I goditur, por përdorimi I emrave, po themi në që I takojnë thesarit ton kombëtar, është shumë I mirë. Por ka patur që kam përdorë, dikush babaj kishte idhull një futbolist dhe ja vinde fëmis emrin. Më thënë Ronaldo, Ronaldinho e nga këto emra, më thënë I digjon pa fundësisht, dhe të bëm pak për shtypje, të themi të vërtetën, se nuk është se nuk kemi emra tonë për të shkuar për t'ja vënë fëmis Jim, apo John, apo qaten, nuk shkonë, nuk shkonë. Sepse emri, të themi të vërtetën, emri të ndjekë, e t'jep dhe iden tjetrit të komësis që ke. Dhe të thotë që ti nuk ke pse e bënë këta. E vërtet. Shqiptarët janë shkufive politikë, po themi të Shqipërisë, të Republikës të Shqipërisë, duke qënë që kanë pasur një përbalje me të huajin, janë munduar fort, ndoshta kanë shkuar, janë të teskajshëm në këtë drejtim, në vënjën e emrave shqiptar, qoftë edhe qyteteve. Saranda është qytet në Shqipëri, Por nuk ka, Vlora, jam dakord po, Saranda, ka Santi 40, është dhe shintorët, nuk është linë, por është shqipëruar, nuk është më, është shqipëruar dhe përsërish një qytet shqiptar dhe pamarësisht se në kuptimin e thellë nuk është më në Shqipë. Shqiptarët e Kosovës vazhdojnë të mbeten, absolutisht faratik të emrit shqiptar. Edhe dibrë, më thënë ata të dibrës e madhe që sot janë në Maqedonisë, mundohen ta kenë këtë fuqishëm të të rinë. Edhe pse një vajzë me emrin Njomza, sa është vogër, është me pokur, kalojnë vitet Njomza, me gjitha të shpirti ngele gjithë një Njoma. Tjelza, ka emra pa fërësisht, të ngëllojnë të bukur. Dhe janë shumë të bukur. Më thënë shumë të bukur, sepse Liridona. Një mre përrej. Kur e themi, nuk e kuptojmë shumë. Po, Lirin e duam, Liridon, shumë bukur. Më thënë, me gjithë mënd e emra të bukur, që edhe këtu kanë filluar të jenë, po themi, të kohës. Nuk desha të përdora fjallën trend. Absolutisht, po jo. Po janë të kohës. Sot unë jam I lumtur të them që trend përbëjmë pikërisht të emra, ndoshta nga më të vjetrit, që njerëzit, kur edhe I pyet përse fëmijës të ndja ke vënë këtë, e din historinë. Unë jam I lumtur kur pyet shumë prindër sot që përse a keni vënë Glauk, dhe ata e din që ka qënë emri I një qytetari I lirë, po e një luftëtari I cili ka luftuar kundër armiqëve të ndryshme në kohën I lire në Shqipërinë, në zonë, në Durrësit e të tjera. Si to është shumë bukur, kur e gjënë që prindi e di historinë, sepse
do t'ja edukoj edhe fëmijës së vet. Ke është një lloj ringjallje të diçkaje që ishte topitur, domethënë të kishte mbytur. Vënja nuk kam asgjë kundra emrave, po themi të komunitetit musliman, ortodoks apo katolik, absolutisht asgjë, sepse ato kanë domethënien e tyre, janë shumë të bukur, ë. I ten, I sen, janë birsen, janë emrat bukur, kanë kuptim, nuri hën, I nur, nuri hënës, më thënë, kanë, hia hën, janë me... Po deri këtu, pa më bastarduar më pas të kemra. Me gjithë mëndë shumë kuptim, për shumë, emri Suela, në një takim me dy zonja që vinin nga Arabia, Saudita, Suheila, nga Arabisha, dhe thënë, një kodërs e vogël, në shkretë të tirë. Po të dhe ato kanë kuptim, janë shumë të bukur, po në gjuhën e tyre. Në gjuhën tonë, sigurisht nuk do të. Në gjuhën time, pëse mos i përdorë. Forcon një identitet. Emri e ka. Përbën atë historinë, si që ne folëm sot, dite 20-20. Ja vlen edhe ta studiosh këte e curi të emrave dhe këtë loj kahje që ka marë, gjithë një më fuqishëm, me gjithë hopet e veta për arsyet që unë i përmënda, por që edhe ato kaloj. Ne jemi të lumtur të themi që sot po bëhet kjo gjë dhe po vendosën emra gjithë një e më tepër shqiptar. Besoj me këtë këshill do të ambyllim që të vendosin emra shqiptar, i lirë, qëfar do pjesë të historisë të Shqipërisë, ne kemi emrat mrekullueshëm. Falenderoj që ishe me mua sot. Falenderit juve për ftesën. Një bisedë shumë e këndshme dhe shpresoj që prindrit në një farë mënyrë më njëherë tani të ulumtojnë dhe të kërkojnë emra pafund. Sot interneti dhe bota online, media online bën të pamundurën për t'ju informuar. Ka një listë të mirëfilli në internet dhe në Google mjafton të klikoni emra shqiptar për djem apo për vajzë dhe të shihni emra nga më të mrekullueshmit dhe aty do të mësoni dhe historitë përkatëse. Kështu përfundojmë sot. Nesër në orën 8 do të jemi sërish së bashku, ditë mbarë.